Një luftë e vërtet mes bandash rivale në Tiranë ka lënë 3 persona të vrarë ekzekutuar me armë zjarri. Kryeqyteti u trondit nga shkëmbimi i zjarrit në bulevardin Zogu i Parë rreth orës 19:00 të mbrëmjes të mërkurës. Dy prej viktimave të kësaj ngjarje të rëndë, Mentor Lufi dhe Gerti Goxhaj, kanë qenë në shoqërinë edhe të një shtetasi italian në një kafe pranë Fakultetit të Shkencave të Natyrës, kur kanë pikasur lëvizje të dyshimta dhe kanë dalë prej andej, duke u drejtuar për tek automjeti i tyre, ku kishin lënë armët. Pikërisht në këtë moment janë qelluar nga Besnik Sulku. Kjo është video regjistruar vetëm pak sekonda pas ngjarjes ku shihet i shtrirë në trotuar trupi i pajeti Mentor Lufit. Të cilin gjithsesi e ka nisur drejt spitalit për bluzat e bardha, bën me dije se ka mbërritur vdekur i qelluar me 4 plumba. Po ashtu i vdekur në vend pranë automjetit të tij kanë mbetur dhe Gerti Goxhaj, mësohet se dy nipat e Mentor Lufit, Markelian dhe Klevis Doçi, janë kundër përgjigjur duke ekzekutuar Besnik Sulkun dhe duke lënë të vdekur në vend në anën tjetër të trotuarit të bulevardit Zogu i Parë. I plagosur mësohet se ka mbetur dhe një shtetas italian, por edhe një person tjetër nga Burreli, gjendja shëndetësore e të cilit raportohet të jetë pa stabilizuar. Ndërkaq policia ka vënë në pranga 5 persona, mes të cilëve edhe dy nipat e Mentor Lufit. Burimet policisë bëjnë të ditur se 3 viktimat janë persona me precedent penal të përfshirë në trafik droge. Kështu Mentor Lufi kishte ndërruar vetëm pak kohë më parë mbiemrin e tij Doçi për shkak të disa konflikteve. Së pari rezulton i akuzuar për kanosje dhe armbajtje pa leje, ndërsa në dhjetor të vitit 2014 i ka shpëtuar një atentatin ndaj tij në rrugën komune e Parisit. Burimet policisë bëjnë të ditur gjithashtu se ai dyshohet të jetë autori vrasjes së një shqiptari në Rotterdam të Hollandës më 17 prill të këtij viti dhe bëhet fjalë pikërisht për shtetasin Ilirian Sulku, të cilin e shihni në këtë foto. Vëllain e Besnik Sulkut, një prej viktimave të përplasjes me armë në bulevardin Zogu i Parë. Pikërisht kjo vrasje që tronditi Rotterdamin për shkak të mënyrës se si u ekzekutua me plumb në kokë në automjetin e tij shqiptari, mendohet të jetë shkaku i përplasjes me armë në Tiranë. Besnik Sulku mendohet se organizoi atentatin për të marrë gjakun e vëllait të tij Ilirianit. Gjithashtu i përfshin në trafik droge rezulton edhe Gent Goxhaj. Ngjarja e rënd çoi në vend ngjarje dhe drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit Haki Çako dhe zëvendësin e tij Altin Çato, ndërsa një numër i madh qytetarësh u bën dëshmitar të një lufte të vërtetë në mes të Tiranës. Policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë të disa prej bizneseve në këtë zonë, si dhe ka marrë në pyetje dëshmitar të shumtë e të afërm të viktimave për të zbardhur motivet e kësaj ngjarje.